met hem beter de dood uit duurt. Problema. Edhe e dyta kështu do jetë. Duhet po në të një edhe në ka? No. Plus ka? Ani neve dhjojmë me rivaksinime të të mësuarve? Rivaksinime në stafit të mësuarve, të të trauma, të të mësuarve. Dhe ndërkohë të mësuarit që kemi filluar për para tre javë. Me shëndet.